Tung njerëz, ja ku jam. Si gjithmonë për horoskopin e javës dhe për një artist, për një këngë, për një poezi, për një mesazh. Me një fjalë, për mesazhin e yjeve në fat e në muzikë. Ora 9, Radio Sol 89 MHz. Mesazhi i yjeve të muzikës njerëz është shumë interesant. Ju ftoj ta dëgjoni emisionin në radio sepse janë këngë njerëz që kanë bërë historinë e muzikës, për mesazhet që përcjellin apo për rëndësinë e tyre në kohën kur kanë dalë. Artisti për këngën e cili do t'u flas sot është nga ata që kanë ikur në moshë shumë të re, nga ata që kanë ikur aksidentalisht, nga ata që askush nuk di të thot pse ikën. Është një artist që sipas meje hyn te ata që me ikjen e tyre kanë lënë pas vetëm mister. Vazhdimin e kësaj që po them pasi t'ju flas për horoskopin, pra për parashikimin e kësaj jave. Dashi. Sipas filozofit amerikan Tom Ferry, i shenjës dashit, aftësia për të ndjekur ëndrat tona mund të pengohet ose të dëmtohet për 4 arsye. Ato janë: 1. Nga ajo që të tjerët mendojnë për ne. 2. Nga melodramat që ne veti krijojmë në përpjekje për të gjetur ca emocione më shumë. 3. Nga ideja që jemi pasojë së shkuarës dhe nuk mund të ndryshojmë. 4. Nga ndjenjat dhe mendimet negative që na shkaktojnë ankth. Por lajmi i mirë për ty, o njeri i shenjës dashit, burra grua qofsh, është se në ditët në vazhdim, në periudhën në vazhdim, ti me shumë lehtësi do të shlirohesh nga pikat 1, 3 dhe 4. Por mund të jesh i kushtëzuar nga pika 2, që flet për melodramat që veti krijon në kërkim të emocioneve. Kujdes. Kujdes. Në qoftë se nuk të realizohet diçka, mos e kthe në dramë. Dhe kjo, kryesisht në marrëdhëniet njerëzore me të afërmit, me njerëzit e afërt, domethënë me bashkëpunëtorët apo me partnerët. Dash, burra grua qofsh, mos ngatro raportet e punës me ato personale. Demi. George Carlin, lindur më 12 maj, ka qenë një komik amerikan i shenjës demit, i cili është klasifikuar i dyti ndër komikët më të mirë të skenave amerikane. Në një nga paroditë e tij, ai ka thënë: "Sapo kuptova drejtimin, sensin e jetës, e ndruan." Kjo është një batutë e komikut amerikan, por ty, o dem burra grua qofsh, duhet të të frymëzoj për këtë periudhë të mbetur të vitit 2026. Edhe sikur gjërat të shkojnë vaj, ti duhet të mos kënaqesh, por duhet të vazhdosh të kërkosh përgjigjen e pyetjes: kush është qëllimi im i vërtet që kam në jetë? Dhe lajmi i mirë që unë kam për ty, o dem burra grua qofsh, është se në qoftë se ti vërtet nisesh nga pyetja që sapo të thash në këtë periudhë, domethënë deri nga fundi i këtij viti, do ta gjesh përgjigjen e ca pyetjeve që për ty kanë ngelur enigma. Por duhet të fillosh që këtë javë. Binjakët. Binjak. Burra gra qofshi. E shini se çfarë bëhet? Zelenski shan Putin. Von der Leyen shan Trumpin. Trumpi shan Iranin. Irani shan Netanyahu. Netanyahu shan një tjetër, e kështu me radhë. Mos të bëj analizën e plotë. Unë nga njerë në horoskopin që përgatis, fus sa shembuj dhe bëjt sa komente që duken si kur janë edhe politike. Dhe gjithë se kush nga ju ka të drejtë të thotë ç'hyn politika në jetën time. Mbase jo, për ju o binjak, mbase jo, burra gra qofshi, por në javët në vazhdim do të hyj që ç'ke me të. Po ua them dhe sepse pa kënaqësia juaj për sa i përket ngjarjeve politike dhe pasojeve që ndoshta sjell, do të jetë shkak ndoshta për të mos qenë edhe shumë të lumtur. Prandaj o binjak, burra grua qofsh, po të paralajmëroj që politika dhe fenomenet që shoqërojnë duhet t'i mbash larg në qoftë se do që t'jesh i qetë e i lumtur në hallin tënd.
Gaforia. Gafore, e keni dëgjuar ndonjëherë Ariana Stassinopoulos? Ja u them unë, është një gazetare dhe shkrimtare greke që është naturalizuar amerikane me emrin Ariana Huffington dhe që është themeluesja e The Huffington Post, një prej blogjeve më popullore në Amerikë. Ka lindur në 15 korik dhe është të qenjës Gafores. Në një prej artikujve të saj e shkruan: imagjinoni një drynë me një kombinim shumë të komplikuar, të përbërë nga 8 numra, edhe pse mund t'i dini 7 prej tyre, drynin nuk do të hapni kur në qoftë se nuk gjeni numrin e 8. Pra, është vetëm një 8 dhe duket si budallik, por pa të dryni nuk hapet. Të thot gjë ky shembull, o Gafore, burra grua qofsh, sipas mendimit tim, si Gafore që jam, në pozitat e astrologut kësaj radhe, ti o Gafore i ke gjetur 7 numrat e para, por nuk di akoma numrin e 8, dhe derisa ta gjesh, dryni figurativisht. Pra, problemi apo enigma që ke do të mbeten të mbyllura. Nuk di të them se ku do ta gjesh, por di të them që e ke para syve. Luani është një kanal televiziv i Sky-t që quhet Sky History. Njëra prej rubrikave të emisioneve titullohet Kamionët e rrugëve të ngrira, Ice Road Truckers. I dedikohet shoferave të kamionëve të mëdhenj që transportojnë ushqime apo materiale pune, furnizime për banore, njerëz që punojnë në zona të thella, në zona afër veriut. Të shoferë me kamion të tyre me 18 rrota bëjnë me qindra kilometra për të mbritur në destinacion, duke ka përcyer lumenj të ngrirë, zona moçalore, rrugë pa rrugë në Alaskë, në Kanada, në veri perëndimore, për të çuar gjërat e nevojshme atje ku ca njerëz punojnë për të nxjerrë diamante apo gaz natyror. Luan, burra grua qofsh, në këtë periudhë unë të shoh si protagonist në një nga këto udhëtime. Deri në fund të këtij viti, pra të 2026-s, kurajo e jote dhe shpirti i aventurës janë në kulm. E vetmja këshill që kam o Luan, o Luanesh, është që në qoftë se doni të hidheni drejt aventurash, të paktën mundoni që të mos jenë aq të lotshme sa ato të shoferëve të akullit që sapo ju tregova. Okej? Virgj Gjeresha, komiku, aktori, shkrimtari, producenti dhe regjizori amerikan Louis C.K. i shenjës së Virgj Gjereshës, tregon se si njëherë vajza e tij ishte me temperaturë dhe ai i dha një ilaç që kishte shijen e çumçakizit. Oba ishte ankuar ajo. Me këtë shije çumçakizi ma shpifi. Nuk mund të thuash ma shpifi ishte kthyer Jati, Luisi, që përveç të tjerëve ishte edhe i dëshpëruar nga gjendja shëndetësore e saj. Me këtë donte t'i thoshte që ajo ishte një vajzë e bardhë amerikane dhe si e tillë ishte nga fëmijët me fat në botë, ose të paktën me më shumë fat se sa mirët të tjerë, që ilaçet as nuk i njinin dhe jo vetëm, por nuk i dinin jo shijen e çumçakizit, por as atë të një karamele e zakonshme. Kjo le të shërbej si vërejtje për ty, o njeri i shenjës Virgj Gjereshës, burra grua qofsh. Jeni një moment dëshpërimi, por dije se vuajtja jote është qesharake në raport me vuajtjet e vërteta. Fillo të mendosh se sa me fat je e se sa gjërat janë realizuar, në vend që të prekupohesh për një pengesë të vogël. Peshorja. Forma më e rëndë e budallikut njerëzor është kur haron atë që po kërkonte të bënte, ka thënë filozofi, poeti, kompozitori dhe filologu gjerman Friedrich Nietzsche. Është i shenjës peshores. Po jap një shembull për sa më sipër. Për shembull, nëse ti o peshore, burra grua qofsh, do të ishe qeveria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe do të pushtoje Afganistanin për të goditur Al-Qaedën, nuk është gjë shumë e zgjuar.
Sepse të vazhdosh të luftosh edhe shumë kohë më pasi Al-Qaeda është pothuajse shkatëruar, nuk më duket shumë veprim i zgjuar. Sepse sot besoj se janë më pak se 100 antarë të kësaj organizate në të gjithë Afganistanit, të paktën sipas pojimeve të Departamentit të Mbrojtjes amerikane. Cila është ekuivalenca e kësaj me jetën tënde private, që po ta komplikon jetën, o peshore, bura grua qofsh. Cili është ai frymëzim fisnik që të ka shtyrë të hysh një rrugë torturuse? Peshore, bura grua qofsh, cila do qoftë kjo gjë, ky mendim, a kjo ide, a ky projekt, a kjo dashuri të siguroj që nuk kanë fare të bëjnë me qëllimin tënd fillestar. Hiq dorë. Akrepi. Në muret e katedrales së Shën Pjetrit në Rom ka shkrime në të gjitha gjuhët e botës, besoj. Një nga shkrimet e fundit, ose ndër të fundit, është një kërkesë në anglisht për të ringjallur një serial, një sitcom i themi, të vdekur amerikan. Aty shkruhet: Zot, të lutem, bëj që të ringjallet seriali Njihu me prindrit. Dikur ka pas qenë ky seriali dhe titullin në origjinal e kishte Meet the Parents. Pse tregova këto akrep, bura grua qofsh? Sepse sipas mënyrës time të interpretuarit të yjeve, ky është momenti më i mirë për të qenë po aq të guximshëm se sa ai apo ajo që kishte shkruar kërkesën në murin e katedrales Shën Pjetrit. Të guximshëm për të mbrojtur me po aq kurajo kauzën tuaj, çështjen tuaj. Konsideroje këtë që të thash, për shembull, për t'ia prezantuar kauzën, idenë, projektin tënd dikujt që është superiori, ose shefi jot, ose që është mbi ty. Dhe në qoftë se do që gjëja të funksionojë, duhet edhe ti të lesh shenjë që ka më shumë influencë se sa vendi, pozicioni yt. Mos i mbaj gjërat e brenda, sepse askush nuk ka mundësi të t'i dëgjojë. Shigjetari është një shkrimtar, poet, edhe dramaturg i shenjës shigjetarit me një emër shumë të gjatë. Është austro-hungarez dhe quhet René Karl Wilhelm Johann Joseph Maria Rilke. Në një periudhë që ka jetuar dhe krijuar në Itali, në zonën e Duinos, ka shkruar ca elegji që i ka titulluar Elegji Duines. Në njërën për e tyre thot: ne nuk dashurojmë vetëm për një vit si lulet. Shigjetar, bura grua qofsh, premtom që këtë shprehje, këtë të vërtet, do ta kesh parasysh për periudhën në vazhdim. I impenjohu me përkushtim dhe me zell që ti krijosh dashurisë mundësinë që të rritet dhe të ketë jetë gjatësi. Në të shkuarën nuk i je dedikuar dhe aq. E di që për të bërë këtë duhet dedikim kohe, mundësi që ndoshta në të shkuarën nuk i ke pasur. Por tani i ke. Dashuria do dedikim dhe ty shigjetar, bura grua qofsh, dedikimi nuk të mungon. Britsjapi. Koha është armiku i dashurisë romantike, ka thënë poeti, politikani dhe parlamentari anglez i shekullit të 17 Andrew Marvell në poezinë e tij që titullohet Së dashurës së tij të ndrojtur. Në mesjet njerëz, poeti francez André Le Chaplin thoshte se martesa ishte armiku më i madh i dashurisë romantike. Ndërsa në veprën e kompozitorit Richard Wagner, Tristani dhe Izota, protagonisti i pjesës i vërsulet dritës së ditës duke i quajtur armike të dashurisë. Ndërsa botuesit e librit Gatishmëria dhe reflektimi në mendimin e Kierkegaard ka një tjetër teori. Kapitalizmi që fetishizon seksin është armiku i vërtet i dashurisë. Të gjitha këto pohime janë vërteta, o Britsjap, bura grua qofsh. Por ty në momentin që ndodhesh, sikur nuk të interesojnë shumë. E vërtet? Atëherë dëgjom mua. Armiku më i madh i dashurisë, o Britsjap, bura grua qofsh, është të mos dëgjosh.
Detyra jote për këtë javë është të dëgjosh, mospërfillja nuk është aleati yt. Ujori. Poeti Jacob Nibengenesabe, i shenjës së ujorit, bënte pjesë në një tribu me origjinë nga Kanadaja që quhet Swampy Cree. Ai shkruante poezi nga një këndvështrimi i një qenie magjike, e cila mund të transformohej në krijesa të ndryshme. Në një nga poezitë e tij, ai flet për rëndësinë e të diturit me saktësi të asaj që çdo kush do të bëhet. Një herë gjatë një furtune, thot ai, desha të bëhesha breshk, por jo breshk uji, breshk nga ato që mbahen në oborin e shtëpisë, sepse nuk doja të notoja. Dhe këtë poezi në fund e mbyll duke thënë: duhet t'i dëshiroj gjërat më me saktësi, dhe ato ashtu do t'jenë. Shpresoj dhe uroj, o ujor, bura, grua, qofsh, që kështu t'jetë edhe për ty. Përpiqu që atë që do e që po përpiqesh ta bësh, ta parashikosh deri në detaje dhe ashtu do t'jetë. Peshqit. Nga njëherë njerëzit nuk kanë gjë për të thënë sepse janë vërtet bosh brenda. Ka thënë një studiuse e islamit që quhet Jasmine Mogahed, është shenjës peshqve, dhe nga njëherë, ka vazhduar ajo, nuk kanë gjë për të thënë se janë vërtet plot, por nuk kanë dëgjues. Interesante. Sipas mënyrës time të lexuarit të hyjeve, në ditët e ndoshta dhe në javën të vazhdim, ju o peshq, bura, gra, qofshi, do të përfshiheni ndërmjet njerëzve të kategorisë dytë që janë plot, që kanë shumë për të thënë dhe ndoshta do të heshtin për mungesë auditori, sepse nuk do të kenë se kujt ja thonë, ose sepse ata që do të dëgjojnë do të jenë ku e ku me atë çka ti do të duash të thuash. Peshk, bura, grua, qofsh, gjëra të mrekullueshme dhe tepër emocionale po lëvizin brenda teje, të cilat nuk do të kesh mundësi ti flasësh e ti tregosh, por s'ka gjë. Do të jesh prezent me heshtjen tënde. Ta kuptoj dëshirën për të mos folur. Nuk ka gjë, gjithçka brenda teje, me gjithë heshtjen tënde do të rritet, do të piqet e do të kompletohet. Besojini intuitës, o peshq, bura, agra, qofshi. Heshtni edhe për ca kohë. Ruajeni misterin asaj që keni brenda dhe për pak kohë. Dita juaj e shpërthimit me të gjitha vlerat e dura po vjen.